Pasaj lufta e tret botërore me Roman. Mirë po para se të zhvillohet lufta e tret botërore me Romakët dhe para çlirimit të Stambollit apo para se çlirimit qytetit që një pjesë në ujë dhe një pjesë në tokë dhe para çlirimit të Romës, pyetja parashtron: ku do të qenë rusët dhe ku do të qenë kinezët në ata asaj kohë? Pra kjo është një ndodhi prej ndodhive me rëndësi që do të ndodhe, gjithashtu e shohmi se kjo ndodhi ka për të ndodhë para se me armë e dyu. Sa ndodhi? Muslimanët do të bojnë marveshje, do të bojnë paqë me Romakët për të luftu armikun e përbashkët që gjindet pas tyre apo pas ju. Kështu ka thonë pejgamberi Allah: keni me bo paqë, keni me bo marveshje me Beni Esfer. Ku janë Beni Esfer? Beni Esfer janë Romakët, pa masaktësisht evropianë. Dhe disa dietarë bashkohorë thonë se bashkimi evropian, i cili është duke u bashku të u bonë si kur një shtetë, do e mos duhet dhe nga pale e ditë e muslimanëve që të bashkohen deri sa ti përfajtëson një njeri dhe do të bojnë marveshje paqë mes me evropianët me Romakët për të luftu armikun e përbashkët që gjindet pas tyrë. Në një rivajet thot ash min wara i kum, aj armik e kini pas ju, e kini mas shpin. Në një rivajet qeter min wara i ki armiku i tret ash mas evropian dhe mas roman. Për këtë arsye, komente të ndryshme të dietarëve që ndoshta vlen në pikat të shkurt të ran, se kush mund të jetë armiku i tret? Disa kanë thonë armiku i tret është Iron. A nuk peshif në Ironin se po të ndonë me arrit në armë për thamore dhe s'ka dishim se Ironi dhe Shijat janë armik të Elisonetit? Për këtë arsia ato në kohën e Osmanlive kanë bashkëpunu me Rusët dhe kanë luftu kundra hilafetit të Osmanlive dhe nuk e kanë problem fare që ti luftojnë Ali Sunetin dhe Sunit, po ndoshta mash lufta ma e shenjt me Sunit se sa me ju musliman. Për ata ka thonë mund të jetë Iron, na kur po thoi mu ndoshta Ironi fare nuk ka na atë ko mirë, po mu one nuk pe thëm, po e kanë thonë dietar komentator pashkohor të hadithet pejgamberit Allah. Mund të jetë Ironi armiku i Ali Sunetit që kësa dit në ofendoj gruan më të ndërshme si përfaqen e tokës në onën e muslimanve Aishën, që Allah në Koran e ka pastru, kurse ato e ofendojnë dhe akuzojnë me zino. Këta janë ato të cilët më shefën pasemni të Islam. Në koment tjetër kanë thonë se mund të jetë Rusia dhe Kina dhe Japoni armiko i përbashkët i tret që të ndonë dhe ka rritë ta kupon botën me ekonomin e saj apo kështu me rrë. Koment i tret, edhe pse ki koment është largë mendjes dhe largë realitetit, ka thonë armiku i tret mund të jetë Amerikë. Si ka mundësi armiku i përbashkët i evropianëve dhe muslimanëve me qenë Amerika, thotë se pas atinëve. Kontinenti i cili gjindet pas kontinentit, kontinentit të Evropës, pa pas atinë. Ku ta kthej shpikitonë nëse toka rumullak dhe pas ju. Ka thonë mirë, po kja është komenti largë mendjes dhe largë realitetit e para prej atinëve, nga se si që dim dhe ato janë Roma. Në përgjësi, pa ata po që vazhdojnë me ndonë që ti përshin dhe Amerikan dhe Evropian që do dojnë poq me musliman.
Par të luftu armikun e tret. Disa kanë thonë se ndoshtë armiku I përbashk do qenë qifutët apo do qenë Izrael. Edhe ki komenta shi larë, parsaq të për nga meri Allah u thotë në bas juve, e jo në mesin e ju, bas juve, e jo në mesin e juve, pra komenti ma I afer që mund të parashikohet, ashtë Kina dhe Rusia dhe Japonia, që shka para lajmru për nga meri Allah se do t'i luftoni Turk. A lufta e përbashkët dhe armiku I përbashkët që është ma ofër të vërtetës do qenë Turk apo në këtë fjallorin bashkohor do qenë kinezët dhe ato që I bashkan gjitën kinezëve kë është armiku I përbashkët I evropianëve dhe muslimanëve